Surja Sad, Mekase, 88 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Sad. Betohem në Kuranin plot këshilla, se ti Muhammed thua të vërtetën. Por, jo besimtarët janë mendje mëdhenjë dhe kundërshtues. Sa e sa breza para tyre, ne i kemi zhdukur. Ata kanë thirrur për mëshirë, por ka qenë vonë. Ata, Mekasit, çuditen për ardhjen e një paralajmëruesi nga gjiri i tyre, dhe jo besimtarët thonë, ky është magjistar dhe gënjeshtar. A mos kërkon ai që të gjithë zotat i bëjë një zot të vetëm? Vërtet që kjo është një gjë e çuditshme. Paria e tyre largohet duke thënë, mos ja vini veshin dhe qëndroni të durueshëm pranë zotave tuaj. Kjo është puna që duhet bërë vërtet. Këtë monoteizëm nuk e kemi dëgjuar në fenë fundit, fenë krishterë. Ky është vetëm një trillim i gënjeshtërt. Pse vetëm atij i është shpallur fjala e Allahut ndërmjet nesh? Po, ata dyshojnë në këshillën time, sepse ende nuk e kanë provuar dënimin tim. A mos vallat ata kanë në dorë thesaret e mëshirës së Zotit tënd, të plot fuqishmit, dhuruesit? Apo i tyre është pushteti i qijeve, i tokës dhe çka midis tyre? Atëherë, le të ngjiten me litar në qiell. Grupi i tyre, Mekasve, është vetëm një prej ushtrive të cilat do të shpartalohen. Edhe para tyre ka përgënjeshtruar populli i Nuhut, fisi Ad dhe faraoni, njeriu i hunjve, ku torturonte njerëzit. Por edhe fisi Themud, edhe populli i Lutit, edhe banorët e Eiketit, ata ishin vërtet ushtri të fuqishme. Të gjithë ata i quajtën të dërguarit gënjeshtar, andaj e merituan dënimin tim. Kurse këta, Mekasit, presin vetëm një britëm, fryrjen e parë të bririt që nuk do të pushoj. Ata thonë, o Zoti ynë, shpejtona pjesën tonë të dënimit para ditës së llogaris. Ti duroje atë që thonë ata, dhe kujtoje robin tonë të fuqishëm, Daudin, që për herë i drejtohej Zotit. Ne janë nështrua malet që bashk me të ti luteshin Allahut në mbrëmje dhe në mëngjez edhe shpendët e tubuar. Të gjithë i drejtoheshin atij. Ne ja forcuam mbretërin dhe i dham menquri e dijeni për të gjukuar. A i ke dëgjuar historin e dy kundërshtarve që hipën mbi murin e faltore së ti? Kur hynte Daudi, a ju friksua prej tyre? Ata than, mos u frikso. Ne jemi dy kundërshtar, një nga të cilët i ka bërë pa drejtësi tjetrit. Prandaj, gjyko me drejtësi dhe mos u shmang prej së vërtetës, por na udhëzo në rrugë të drejtë. Njëri prej tyre tha, ky është vëllai im. Ai ka 99 dele, kurse unë kam vetëm një dele. Andaj më tha, ma jep mua atë, dhe më mundi me fjalë. Daudi tha, vërtet ai të ka bërë pa drejtësi që të ka kërkuar delen tënde të vetme, për ta bashkuar me delet e veta. Shumë bashkëpronar i bëjnë pa drejtësi njëri tjetrit, përveç atyre që besojnë dhe bëjnë punë të mira, por ata janë pak. Daudi e kuptoi se në të vërtet ne e kishim vënë në provë atë, prandaj kërkoi falje nga Zoti i vet. Ra në gjunjë dhe u përul, duke u penduar. Pastaj, ne ja falem këtë, e ai te ne do të jetë i afërt dhe do të ketë strehim të mirë në jetën tjetër. O Daud,
Ne, të kemi bërë më këmbës në tokë. Prandaj gjykon ndërmjet njerëzve me drejtësi, dhe mos shko pas dëshirave dhe tekave, se ato të largojnë nga rruga e Allahut. Me të vërtet për ata që largohen nga rruga e Allahut, ka dënim të ashpër, nga që e kanë haruar ditën e llogarisë. Ne, nuk e kemi krijuar kot, qiellin, tokën dhe çfarë ndodhet midis tyre. Kjo është hamendja e jo besimtarve, prandaj mjerë jo besimtarët kur të hidhen në zjarr. Ati trajtojmë një lloj, ata që besojnë e bëjnë vepra të mira dhe turbulluesit në tokë? Ati trajtojmë një lloj, njerëzit e devotshëm dhe njerëzit e mbrapsht? Ky Kur'an është një libër i bekuar, që ne ta kemi zbritur ty, Muhammed, për të përsiatur mbi vargjet e ti dhe për të këshiluar me të, mendarët. Ne i falem Daudit Sulejmanin, një rob të mrekullueshëm. Ai i drejtohej gjithnjë me pendes Zotit. Kur një pasdite ju paraqitën kuajt këmbë shpejt, ai tha: "Unë shfaqja dashuri më të madhe për pasurinë kuajt se sa për lutjen ndaj Zotit tim, derisa dielli humbi mbas malit. Miktheni ata kuajt." E pastaj nisi ti pres me shpatë këmbët dhe qafat e tyre. Ne e vum në provë Sulejmanin dhe vendosëm në fronin e ti një trup, por ai ju drejtua Zotit dhe tha: "O Zoti im, më fal dhe më dhuro një pushtet që të mos e ket askush pas meje. Me të vërtet, ti je dhuruesi i madh." Pastaj, ne ja nënshtruam atij erën që të frynte me urdhërin e tij, ande nga të donte ai. Gjithashtu, ja nënshtruam edhe djajt, ndërmjet të cilve kishte ndërtues dhe zhytës në ujë, si dhe të tjerë të lidhur në pranga. Ne i tham: "Kjo është dhurata jonë për ty. Prandaj, jep lirisht ose mos jep gjë prej saj, sepse nuk do të kesh kur farë llogarie për këtë. Me të vërtet, ai te ne do të ketë vend të afërt dhe strehim të mirë në jetën tjetër." Kujtoje robin ton Ejubin kur ju lut Zotit të vet: "Me të vërtet më ka goditur djalli me mundim dhe vuajtje." Ne ju përgjigjëm: "Bjeri me këmbë tokës dhe aty do të dal një burim me ujë të ftohtë për larje dhe pirje." Ne ja kthyem atij familjen dhe dyherë më tepër, si mëshirë prej nesh dhe këshillim për mendarët. Ne i tham atij: "Merr me dorën tënde një tufë thuprash e bjeri let me to gruas tënde dhe mos e shkel betimin tënd. Ne e gjetëm atë të durueshëm, rob të mrekullueshëm." Ai kthehej vazhdimisht me pendes tek Zoti. Kujto robrit tan, Ibrahimin, Ishakun dhe Jakubin, të fort në besim dhe largëpamës. Ne udhuruam atyre një virtyt të veçantë që ta kenë gjithmonë në mend botën e ardhshme. Një mend, ata janë tek ne nga njerëzit më të mirë e më të zgjedhur. Kujtoje edhe Ismailin, Eljesain dhe Dhulkiflin. Të gjithë ata kanë qenë nga besimtarët e zgjedhur e të mirë. Ky është një përkujtim. Vërtet, për njerëzit që ruhen nga gjunahet, ka kthim të mirë në botën tjetër, në kopshtet e Adnit, dyert e të cilit janë të hapura për ta. Aty do të prehen e do të kënaqen me pemë dhe pije të lloj-llojshme. Pranë tyre do të ketë hyrie të dlira e moshatare që nuk shikojnë anash. Kjo ju është premtuar për ditën e llogarisë. Këto janë një mend begati tona që nuk kanë të sosur. Kjo është kështu për besimtarët, kurse për njerëzit e pabindur do të ketë vërtet një kthim të keq
në xhehenem, ku do të digjen. Eh, sa vend qëndrimi shëmtuar që është ai. Kjo i pret ata. Le ta shijojnë ujin e valuar dhe të qelbët dhe të tjera mundime të lloj-llojshme të ngjashme me to. Ne do t'u themi prijësve të jo besimtarve: ky është një grumbull bashkë me ju. Nuk ka mirëseardhje për ta. Me siguri që ata do të digjen në zjarr. Pasuesit jo besimtar do t'u thonë prijësve të tyre: ah, ju mos paqit çlirim e as qetësi, ju na keni sjell në këtë gjendje. E sa strehimi keq është ky. Pastaj ata do të thonë: o Zoti ynë, atyre që na e përgatiten këtë neve, dyfishoju atë dënimi në zjarr. Do të thonë: pse nuk po i shohim njerëzit që ne i quanim të këqinj dhe i përqeshnim, apo na kanë humbur sysh? Kjo do të ndodhë vërtet. Banorët e zjarrit të xhehenemit do të grinden ndërmjet tyre: thuaj, o Muhammed, në të vërtet, unë jam vetëm paralajmërues. Nuk ka zot tjetër të vërtet përveç Allahut, të vetmit, ngadhënjimtarit, Zotit të qiejve e të tokës dhe të gjithë shkaje që gjendet midis tyre, të plot fuqishmit, falësit të madh. Thuaj, ky Kur'an është një mesazh i madh, e megjithatë ju nuk po ja vini veshin atij. Unë nuk kam pasur asnjë dieni për grupin më të lartë kur diskutonin mes tyre për krijimin e Ademit. Mua më është shpallur se jam vetëm paralajmërues i qartë. Kur Zoti yt u tha engjëve: unë do të krijoj një njeri prej balte. Kur t'i jap trajt dhe t'i fryj prej shpirti tim, për ulju në sejdë ati. Të gjithë engjëjt së bashku u për ulën në sejdë, përveç iblisit. A ju bë mëndje mal e një nga mohuesit. Zoti tha: o iblis, që të pengoj ty që të mos përuleshe në sejde para ati që e kam krijuar vetë me duart e mia? A mos u bëre mëndje mal, apo mendon se je nga të lartët? Iblisi tha: unë jam mëj mirë se ai. Mua më ke krijuar prej zjarrit, kurse atë prej balte. Allahu tha: atëherë, dil prej xhenetit. Me të vërtet ti je i mallkuar dhe mallkimi im do të jetë mbi ty deri në ditën e gjykimit. Ai tha: o Zoti im, më jep afat deri në ditën kur do të ringjallen ata. Zoti tha: në të vërtet, ty do të të jepet afat deri në një ditë të caktuar, kur i fryhet surit për herë të parë. Ai tha: betohem në madhërinë tënde se unë do t'i mashtroj ata të gjithë, përveç robërve të tu të sinqertë. Zoti tha: e vërteta është, dhe unë them vetëm të vërtetën, se do ta mbush xhehenemin me ty dhe me të gjithë ata që të pasojnë ty. Thuaj, o Muhammed, unë prej jush nuk kërkoj kur farë shpërblimi për këtë Kur'an, e as pretendoj të jem diçka që s'jam. Në të vërtet, ky Kur'an është këshill për tërë botën, dhe ju me siguri që do ta merrni vesh të vërtetën shumë shpejt.